nënshkrimi si norm ose si kërkesë ligjore, që është pranë Komisionit Qendror Zgjedhor. Në këtë rast nuk është subjekti një subjekt. Këto dy parti tjera, nëse zgaboj, kishin të njëjtin që kanë marrë dhe kanë përfshi kandidat në listë, ndërsa ne tash aktualisht e kemi koalicionin i cili quhet Lëvizja Vetëvendosje, po zyrtarisht edhe në KQZ jemi të regjistruara si parti pjesëmarrëse në nivelin nacional. Kjo ka qenë kërkesë e jona, e imja si përfaqësues alternativës, e përfaqësuesve të partisë Guxo, zonjës Gërvalla dhe zotëri Pecit, edhe në zgjedhjet e shkurtit, ka ndodhur në muajin gusht, kanë qenë zgjedhje të rregullta, siç e dini afatet shumë herët të publikuara dhe në fartmorme kemi qenë ndoshta të papërgatitur për një afat kaq shkurt, se ka qenë 2 javë, nëse zgaboj ose më pak, prej momentit kur u shpallën zgjedhje, nuk pritej që për shkurt do duhet finalizojë kjo në fund të muajit gusht. Prandaj edhe kësaj radhe, sikur edhe kemi në disa herë e kemi paralajmëruar edhe në frymën e komunikimit, e bashkëpunimit të deritashëm, e respektit të ndërsjellët në mes nesh, do me thënë jemi 3 subjekte, po që bashkëpunimi i deritashëm ka tregu që kur ka vullnet edhe qëllim të përbashkët, të i kalohen çfarëdo dallime që mund t'i kemi në rrugtim, qëllimi ynë mbetet i njëjtë dhe jam shumë e lumtur në fakt që për ne si subjekt politik, përkundër që kemi bërë përpjekje në zgjedhjet lokale me pas një shtrirje më të madhe dhe jemi hap tash në 6 komuna. Kjo është hera e parë zyrtarisht si subjekt që garojmë në zgjedhjet nacionale, edhe është një mundësi shumë e mirë që me pas edhe në kuadër të programit platformën ose pjesë të cilat janë të rëndësishme për ne si Parti Liberale e Qendrës. Çka i bjen në terma matematik, që me thonë, vene në listë të deputetëve, çka tjetër është pjesë e dealit, edhe pse po supozoj ka pas diskutime edhe për program, edhe ndaj temë, edhe për agjend, po para zgjedhjeve më interesant janë numrat. Aspekti kuantitativ. Po ne kemi fillu me Lëvizjen Vetëvendosje me 2 kandidat në 2019, me 3 në 2021, me 5 në shkurt, po besoj parafërsisht në atë numër prap do t'jemi. Shumë të rëndësishme e kemi, ose unë mendoj që si synim kemi vetit që të te i kalojmë, do me thonë dalim prej orbitës kryetares, në këtë rast mimozës si deputetet, ketë edhe të dytin apo potencialisht të tretin deputet të zgjedhur në kuvend, dhe kjo ndërlidhet me shumë elemente, ndërlidhet me identitetin politik të një subjekti, ndërlidhet me angazhimin edhe prezantimin e personave tjerë. Ka pas përpjekje mendoj që tash jemi më të konsolidum se asnjëherë më parë, për ashtu herën e parë kur kemi garu, po ajo ka qenë një farë forme, e din si formohen partit në 2017, një farë stihije dhe prezantimi, po tash është që kjo konsistencë janë persona që janë, do me thënë, pjesë alternativës që jemi bashkë në grupë prej viti 2017, dhe mu ma mërmendja që edhe kjo ka me rezultu në një rezultat temi ose në një finale ma të suksesshme në numrin e deputetëve në kuvendin e Kosovës. Nëse po thuhet